Trashëgimia kulturore në Malësi konkretisht në territorin e Fisit të Grudës u ruajt dhe u kultivua në format të ndryshme. Mendoj që kjo shoqëri ka luajtur rol të rëndësishëm në ruajtjen e identitetit, trashëgimisë kulturore, folklorit, këngës. Ju dha një emën i bukur, sepse ishte koha që edhe ne ta ngrisim zanin mos ndryshe në përmes të këngës, të valës. Për herë të parë, kjo shoqëri debutoi në festivalin Fshati i Gëzuar në Pipë. Kësaj shoqërie koha se 2 vit, tash ju prezentuam shoqërinë kulturo-artistike koha. Më shumë shpesh këtu më thojnë Aldo Dinosiani. E kam për nerë dhe në qosë më thrasin këshu ose... Me sukseset e panumërta, shoqëria kulturo-artistike koha nga Dinosha dha kontribut të çmuar në afirmimin dhe në emancipimin e të rinjve dhe të rejave nga treva e Malësisë.